Panajeri i punës dhe karrierës ka si qëllim punësimin e studentëve, prezantimin e tyre me ofertën e punës, gjithashtu edhe krijimin e urave bashkëpunuese ndërmjet universitetit, subjekteve private, ashtu edhe shtetërore. Sot në këtë panajer janë paraqitur 52 subjekte private dhe shtetërore, pra kompani të ndryshme, dhe kërkesa që është bërë, pra që kanë aplikuar student për të marrë pjesë, është 1200 student. Për studentët është një mundësi e shkëlqyer, si thash më sipër, që të kenë një panoramë të qartë të kësaj gjeografie të bizneseve në qarkun e Shkodrës dhe përtej. Kam përsëritur disa herë, nuk është numri të diplomuarve. Fuqia një institucioni akademik, pra një institucionit arsimit lartë, si që është universitetet, në këtë rast Universiteti i Shkodrës Luiz Garakuqi, është numri të punësuarve. Në këtë kuadër dëshiroj të ftoj të gjithë të rinjt, mbi moshën 18 vjeç, të përfitojnë nga mundësia që ofron skema granteve e shpallur nga Bashkia Shkodër, një praktikë shumë e mirë që vjen për të dytin vetrallëzi. Ato kanë mundësi që të aplikojnë dhe të afrohet një mbështetje financiare deri në 500.000 lekë për çdo aplikim të suksesshëm. Unë do të flas shkurtimisht vetëm për 3 programet kryesore që mendoj që mund jenë më praktike për ju, siç janë praktikat profesionale. Ne vetëm dje kemi filluar 19 praktika profesionale që quhen apo ndryshe internshipe tek Spitali Rajonal Shkodër. Një program tjetër i cili quhet nxitja e punësimit, është një program 1 vjeçar, po ashtu edhe ai është shumë i nevojshëm sidomos për studentat dhe për personat që janë pa punë për të hyrë në tregun e punës. Një program tjetër quhet vetpunësimi apo sipërmarrja, duke financuar startupet e reja.